ora 16. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Det të lënduar në një aksident trafiku ku ishin të përfshira 14 makina. Policia apelon për kujdes. Specialja intervistoi në Prishtinë ish komandantin Haxhishala në Hagë, vazhdoi seansa ndaj ish krerëve të UÇK-s. Kontrata KEC Elektrosever vlerësohet si një hap drejt normalizimit të furnizimit me energji dhe faturimit në veri. Moti sot kryesisht i vranët, temperatura më e lartë 8 gradë Celsius, ngjashëm edhe nesër. Të nderuar dëgjues, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Unë jam Recep Tërshnjaku, operator në transmetim Ilami Isufi, ndërsa redaktori edicionit Bajram Lani. Ngricat dhe mjegula ka bërë që sot në mëngjes të ketë një aksident zinxhiror ku ishin të përfshira 14 vetura dhe mjete të tjera të rënda e ku të lënduar mbetën 8 persona. Aksidenti ndodhi në autostradën Ibrahim Rugova mbi urën në fushë Kosovë. Policia ka bërë thirrje për kujdes të shtuar në trafik, sidomos në mëngjes. Albulena Bytyç. Në mëngjesin e së hënës, 14 vetura janë përfshirë në një aksident komunikacioni, derisa 8 persona janë lënduar si pasoj e këti aksidenti zinxhiror në autostradën Mazgjit Bresje në fushë Kosovë. Këtë e ka konfirmuar për Radio Kosovën zëdhënësi policisë Daud Hoxha. Por rrethorës 6:15 në autostradën Ibrahim Rugova, në rrugën Mazgjit Bresje, mbi urtek e të cëja, është shkaktuar një aksident trafiku zinxhiror, ku janë përfshirë disa automjete e si pas raportimeve dhe në fillim që kemi marrë së paku kanë qenë 14 automjete, ku përpasoj ka pasur edhe persona të lënduar. Njësitet policore dhe ekipet emergjente kanë reaguar në vendin e ngjarjes për të marrë me rastin dhe për trajtimin e personave të lënduar. Hoxha apeloi pjesëmarrësit në komunikacion për kujdes të shtuar gjatë vozitjes në kohë me ngrica dhe mjegull, si dhe të jenë të pajisur me mjete dimrore. Apelojmë tek gjithë drejtuesit e automjeteve që të jenë të kujdesshëm, të jenë vigjilent gjatë drejtimit të automjeteve apo vozitjes. Në këto kohë kur kemi paraqitje të mjegullave dhe dukshmëria është e kufizuar, dhe gjithashtu apelojmë të gjithë shoferët që të kenë në vete edhe pajisjet dimrore. Hoxha tutje ka theksuar se çdo vet si pasoj e mjegullës në rrugë shkaktohen aksidente të shumta, teksa apeloj pjesëmarrësit në komunikacion për kujdes të shtuar gjatë vozitjes në kohë me ngrica dhe mjegull. Ishe prori UÇK-s Haxhishala është ftuar sot për intervistim nga gjykata speciale, ndërkohë që është bastisur shtëpia e tij. Lajmi është konfirmuar nga familjarët e Shalës, të cilët kanë thënë se informatën e vetme që e kanë është se ai ndodhet në zyrat e Uleksit në fushë Kosovë për intervistim. Ndërkohë zëdhënësi i zyrës së prokurorit të specializuar Christopher Bennett e ka konfirmuar për RTK-n zhvillimin e operacioneve lidhur me Shalën, por nuk ka dhënë komente të mëtejshme. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ka filluar dëshminë dëshmitari 39 i zyrës së prokurorit të specializuar Dejan Jeftić në gjykimin ndaj ish krerëve të UÇK-s. Jeftić pretendohet se ishte arrestuar nga shqiptarët armatosur në zonën e Suharekës. Me Ireme Tajrukaj. Dëshmitari 39 Dejan Jeftić ka filluar të përgjigjet në pyetjet të përfaqësuesit të zyrës së prokurorit të specializuar prokurorit Cezari Mihalçuk. Prokurori fillimisht lexoi një përmbledhje për këtë dëshmitar, për të cilin tha se është arrestuar nga shqiptarët armatosur me uniforma të zeza, të cilët më pas e kishin dërguar në Budakov. Serbët janë dërguar në një shtëpi në Budakov ku janë lidhur sytë dhe kanë pasur duar të lidhura. Më pas ato janë rrahur me pushkë dhe me zinxhir dhe janë hedhur në një bunker pas një shtëpie ku janë marrë në pyetje. Sipas prokurorit, dëshmitari më nuk kishte kthyer në fshatin e tij dhe kishte mësuar se shtëpia ishte shkatruar. Dëshmitari Jeftić tha se asnjëri prej tre serbeve, duke përfshir edhe atë, nuk kishin asnjë lidhje me policinë serbe në atë kohë. Ne nikon nismo imali nikakve veze ni jo.
asnjëri prej nesh nuk ishte asnjë lidhje me policinë dhe me ushtrinë, apo të kemi pasur ndonjë detyrë për të kryer nën urdhat e tyre. Deklaratat e dëshmitarit të dhëna për zyrën e prokurorit të specializuar dhe ato nga seanca përgatitore së bashku me përkthimet u pranuan si prova materiale në këtë çështje. Kryetari i trupit gjykues Charles Smith tha se ZPS-ja ka vlerësuar që i duhen 1 orë për ta marrë në pyetje këtë dëshmitar, kurse ekipet mbrojtëse rreth 4 orë. Pas më shumë se një viti dakordimi, Elektrosever pranoi të nënshkruaj kontratën komerciale me kompaninë kosovare për distribuim me energji elektrike KEC për çështjen e energjisë elektrike. Nënshkrimi i kësaj kontrate po vlerësohet si një hap drejt normalizimit të furnizimit me energji dhe faturimit në komunat në veri të Kosovës. Albana Bajrami. Zëvendës kryeministri i parë Besnik Bislimi ka thënë se nënshkrimi kontratës komerciale me Skecit dhe Elektroseverit është një hap tutje drejt normalizimit të furnizimit me energji dhe faturimit në komunat në veri të Kosovës. Në një postim në Facebook, Bislimi ka thënë se operimi në veri do të ndodhë brenda kornizës ligjore e rregullative të Kosovës. Tash duhet të ecet tutje edhe me hapat e tjerë të nevojshëm për t'i dhënë fund pas më shumë se 20 vitesh ilegalitetit në mospagesë të rrymës, ka shkruar Bislimi. Ai theksoi se Elektrosever pranoi ta nënshkruaj kontratën pas më shumë se një vit dakordim mbi udhërrëfyesin e pasi që pala kosovare i përmbushi më njëherë obligimet e saj që derivojnë nga marrëveshja. Tutje Bislimi ka thënë se Kosova vazhdimisht ka luajtur një rol konstruktiv dhe ka zbatuar të gjitha detyrimet e saj dhe se presin e kërkojnë të njëjtën gjë nga pala tjetër. Por në nënshkrimin e kontratës ndërmjet Kecit dhe Elektroseverit ka shkruar edhe ambasadori gjerman në Kosovë Jon Rode, duke e quajtur lajm të mirë. Tani kemi nevojë për zbatim të qëndrueshëm pa vonesa të mëtejme, ka shkruar Rode në platformën X. Kontrata nënshkrua të shtunën, ndërsa Bashkimi Evropian e konsideroi hap të rëndësishëm për zbatimin e plot të udhërrëfyesit për energjinë. Dialogu Kosovë-Serbi ishte një prej temave për të cilat kryeministri Albin Kurti ka diskutuar me kancelarin gjerman Olaf Scholz gjatë qëndrimit në Berlin. Për këtë takim, Kurti ka shkruar në Facebook duke thënë se takimi dëshmoi marrëdhëniet e forta dypalëshe dhe vizionin e përbashkët si socialdemokrat për zhvillimin dhe rritjen e mirëqenies në të dyja vendet. Ndërka që president Javjosa Osmani po qëndron për vizit në Katar, ku është takuar me kryeministrin dhe ministrin e jashtëm të këtij shteti, Jasim Al-Thani. Osmani ka shkruar në platformën X se kanë diskutuar për përpjekje të përbashkëta për të forcuar bashkëpunimin ndërmjet dy vendeve në fusha të ndryshme. Ajo është shprehur mirënjohëse për mbështetjen e vazhdueshme të Katarit për Kosovën. Gjykata themelore në Prishtinë ja ka caktuar masën e paraburgimit prej 2 muajsh të dyshuarit të katërt në rastin e vrasjes së Liridona Ademajt me inicialet TD. Në njoftim thuese, ekziston dyshimi i bazuar se i pandehuri ka kryer veprën penale, andaj nëse i njëjti gjendet në liri, mund të ndikojë në të dëmtuar dhe në dëshmitar, si dhe ekziston edhe rreziku i përsëritjes së veprës penale. Ai dyshohet se ai ja ka shitur armën në Imurselit dhe Granit Plavës. Këshilli i Prokurial i Kosovës me 9 vota për, 1 kundër, e ka rizgjedhur Blerim Isufajn kryeprokuror të prokurorisë speciale me mandat 4 vjeçar. Kryesuesi i Këshillit Prokurial Jetish Maloku tha se nga konkursi i shpallur, Isufaj nga kandidatët e tjerë kishte grumbulluar 94.2 pikë. Po ashtu Këshilli Prokurial i Kosovës e ka zgjedhur Zeinullah Gashin për kryeprokuror të prokurorisë themelore në Prishtinë, si dhe Enis Gashin kryeprokuror të prokurorisë themelore në Gjakovë. Korrupsioni gërryen besimin e institucione, shkatron zhvillimin ekonomik dhe thellon pabrazit sociale. Kështu tha ambasadori britanik në Kosovë, Nicholas Abbott, në konferencën zgjidhjet për luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar në nivel institucional. Ndërsa ministria e drejtësisë Albulena Haxhiu tha se qeveria Kurti po përpiqet të luftojë korrupsionin, ndërsa përmendi ligjin për byron shtetërore për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Është ndër ligjet më të rëndësishme, sepse adreson konceptin e konfiskimit civil. Atë që, nëse një zyrtar ka pasuri në shpërputhje me të ardhurat, atëherë institucioni, pra byroja, kërkon llogari për pasurinë që e ka kriju zyrtari. Dhe në qoftë se pasuria nuk mund të justifikohet, atëherë me kërkesë të byros, shkon lënda në gjykatë për konfiskim të mëtejnë. Ky është që një 10 muaj në gjykatën kushtetuese. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio.
Universiteti i Prishtinës, Hasan Prishtina, ka lansuar planin e veprimit për barazi gjinore 2024-2026. Drejtues të universitetit dhe institucioneve arsimore thanë se ky plan do ta eliminoj pabarazin në jetën akademike, pasi do të ketë gjithë përfshirje dhe do t'i luftoj stereotipet. Ardiana Hajzeri. Përfshirja e grave në postë drejtuese në Universitetin e Prishtinës është rëndësishme për këtë institucion. Kështu vlerësua gjatë lansimit të planit të veprimit për barazi gjinore nga Universiteti i Prishtinës Hasan Prishtina për vitin 2024-2026. Rektori UPS Qerim Qerimi tha se fuqizimi i grave në role drejtuese pasuron proceset vendimarrëse. Përfshirja e grave në postë drejtuese është rëndësishme veçantë. Duke promovuar dhe fuqizuar në mënyrë aktive gratë në role drejtuese, ne pasurojmë proceset Për planin e veprimit për barazi gjinore foli dhe ministri arsimit Arbrien Agafci, e cila tha se ai do të përmirësojë qasjen e arritjen e barazisë gjinore në Universitetin e Prishtinës. Ky plan veprimi i cili synon të përmirësojë qasjen e arritjen e barazisë gjinore në Universitetin e Prishtinës, si qeveria e Republikës së Kosovës, ne në përpjekjet tona për të ndërtuar një realitet të ri, kemi vazhduar me një varg masash afirmative, të cilat ne besojmë që do të ndihmojnë në aspektin e arritjes së barazis. Ambasadori Suedis në Kosovë, Johannes Westerland, tha se kjo iniciativ shanon një përpjekje shumë të madhe për arritjen e barazis gjinore në jetën akademike. Hartimi këtij plani është bërë në bashkëpunim mes Agjencisë për Barazis Gjinore në kuadër të zyres e kryeministrit dhe Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina. E ndërkoj, Instituti Edward ka publikuar raportin Performansa e nxënësve kosovar në testin PISA. Si pas raportit, 66% në nxënësve të anketuar i kanë cilësuar konfuze pyetjet në testin PISA. Në raport thuhet po ashtu se një pjesë nxënësve nuk e kanë marrë seriozisht këtë test. Albana Bajrami. Pas publikimit të rezultateve të testit ndërkombëtar PISA, ku Kosova doli me rezultate të ulta, Instituti Edward ka nxjerrë një raport me titull Performanca e nxënësve kosovar në testin PISA. Drejtuesi i këtij instituti, Rinor Çehaja, tha se nga 280 nxënës pjesëmarrës, 66% e tyre kanë deklaruar se pyetjet ishin konfuze, e 34% kanë thënë se pyetjet ishin të qarta. Sa të vështira ishin pyetjet në testin PISA, edhe ky graf na dëshmon se 1% e madhe e tyre mbi mesatare kanë vlerësuar këto pyetje si jo të lehta. Dikurat 50% e të anketuarve janë deklaruar që mesatarisht pyetjet kanë qenë të vështira, shumë 21%, tepër shumë 6%. Sipas raportit, diku rreth 89% kanë qenë të informuar për pjesëmarrje, por jo informim të detajuar për përmbajtjen. Çehaja tha se një pjesë e nxënësve nuk e kanë marrë seriozisht testin pasi nuk kanë ndikuar direkt në notim. E drejtori i gjimnazit Sami Frashri, Betim Sulejmani, tha se rezultatet e ulta të këtij testi janë edhe për shkak se nuk i është kushtuar rëndësi këtij procesi. Nëse do të kishim kushtuar një rëndësi si shtet testit PISA dhe nxënësit tonë do të hynin në test të përgatitur se kanë me pas një rezultat, qofsi shkollë, qofsi individ, atëherë unë besoj se do të dinim pak më ndryshe. Për rezultatet e ulta në testin PISA kanë reaguar edhe shumë organizata, institucione e ekspertë të fushës së arsimit. Ministria e Financave dhe Termokosi kanë nënshkruar marrëveshje për nën huazim dhe nën grant për projektin e ngrohtore solare në Prishtinë. Ky projekt, që ka vlerën e 80 milion eurove, u tha se do të ndikojë edhe në një ambient më të pastër. Ministri Hekuran Murati e vlerësoi këtë projekt shumë të rëndësishëm, ndërsa ambasadori gjerman në Prishtinë Jorn Rohde tha se ky projekt është më i madhi në Ballkan. Kurse kryetari i Prishtinës për Parim Rama theksoi rëndësinë që ky projekt ka për kryeqytetin. Implanti i ri djelor dhe zyrimi i rrjetit të ngrohjes qendrore do të zvogëlojë dukshëm emetime të dioksidit të karbonit të lidhura me ngrohjen, do të përmirësojë cilësinë e ajrit dhe do të integrojnë furnizimin me energji të rinovueshme në sistemin e ngrohjes qendrore për qytetin e Prishtinës. Lajme nga bota. Në vazhdim të ndëruar dëgjues, kolegja Serbez Axhia i sjell më të rejat nga arena ndërkombëtare. Banorët e Gazës thonë se uria po rritet duke shtuar frikën e eksodit për në Egjipt, ndërkohë që sulmet ajrore toksore izraelite po vazhdojnë në tërripin e Gazës, ku agjencitë e ndihmave po raportojnë për zhvendosje masive të njerëzve.
اغلب الادويه 90% من الادويه غير موجوده مبي 90% e ilaçeve nuk i kemi përfshir ato për sëmundjet kronike, tensionin e gjakut apo diabetin tregon duke qëndruar para rafteve të zbrasta një farmacist në gaz. Organizata botërore e shëndetësisë ka bërë thirrje për çasje të menjëhershme në ndihmat jetike për gazën. Agjencia tjetër, ajo për refugjatët palestinez, thotë se banorët e Gazës ndjehen të braktisur. Asnjë vend aty nuk është i sigurt dhe vetmja rrugdalje nuk është zgjidhja humanitare, por armë pushimi humanitar, thotë drejtoresha e komunikimit Juliet Tuma. Rezoluta për armë pushimin humanitar mund të votohet nesër nga Asambleja Përgjithshme e OKB-s. Takimi është thirrur nga Egjipti dhe Mauritania në kapacitetet e drejtuesve të grupit arab dhe organizatës për bashkëpunim islamik. Por rezolutat e asamblesë nuk janë obligative, kurse palët në luftime po ashpërsojnë në retorikën e tyre. Izraeli tha se është i gatshëm që të vazhdoj me muaj luftimet. Forcat ushtarake njoftuan se 100 ushtar janë vrarë që nga fillimi i ofensivës tokësore. Kryeministri Benjamin Netanyahu tha se 10 militantë Hamasit janë dorzuar dhe përshkroi gjendjen si fillimi i fundit të grupit. Hamasi kërcënoi se asnjë peng nuk do të lejohet të dalë gjallë nga Gaza pa u plotësuar kërkesa e tyre për lirimin e të burgosurve. Ministria Palestinezë e Shëndetësisë në Gazën e drejtuar nga grupi Hamas njoftoi sot se më shumë se 18,000 palestinezë janë vrarë nga sulmet izraelite që nga 7 tetori, përderisa mediat citojnë sot një numër të rishikuar prej 1,147 viktimave izraelite. Rusia sulmoi sot sërish me raketa balistike kryeqytetin Ukrainas Kiev, duke lënë të plagosur të paktën 4 persona. Reuters citon zyrtarët në Kiev që thonë se 10 sulme u kryen mëngjesin e sotëm duke përdorur raketa balistike me rrezet të gjatë, veprimi që janë më të vështira për të rrëzuar. E para samitit të sajentës, Hungaria paralajmëroi sot liderët e vendeve të bashkimit evropian se nuk do të mbështes hapjen e negociatave për antarësimin e Ukrainës në BE. Ukraina e cilësoj si një gjë shkatruese për Kievin dhe blokun evropian nëse BE nuk i jep Ukrainës dritën një shitje për hapjen e bisedimeve për antarësim. Qeveria e Hungarisë paralajmëroi sot se nuk do t'i përkulet presionit të shteteve të tjera të Bashkimit Evropian për t'i dhënë dritën jeshile për fillimin e negociatave për antarësimin e Ukrainës në BE, duke krijuar terrenin për një përplasje në samitin që nis të enjtë në Bruksel. Kryeministri hungares Viktor Orban ka kërcënuar se do të vërë veto në hapjen e negociatave për zgjerim. Shtetet e tjera të bllokut, përfshirë vendet kryesore Francën dhe Gjermaninë, kanë thënë se mbështetja për fillimin e negociatave me Ukrainën është një proces i gjatë që duket se në fillim po merr goditjen e Hungarisë. Ministri i jashtëm hungarez Peter Szijjártó në një deklaratë në Facebook tha sot se shumica politikanëve evropian duan të marrin vendime kaq të rëndësishme, duke qenë krejtësisht të papërgatitur dhe pa pasur një marrëveshje strategjike për të ardhmen e Evropës. Hungaria është vendi i parë që jo vetëm që po kundërshton hapjen e negociatave, por u bë gjithashtu e para që hoqi sankcionet kundër Rusisë. Ministri i jashtëm Ukrainas Dimitri Kuleba ka thënë sot se do të ishte shkatruese për Kievin dhe Bashkimin Evropian nëse BE nuk jep Ukrainës dritën jeshile për hapjen e bisedimeve për antarësim. Në samitin e kësaj jave, liderët e BE-s do të diskutojnë gjithashtu një paketë të re të ndihmës për Ukrainën në vlerë prej 50 miliard eurosh. Volodymyr Zelensky nga Argentina u thoi sot për në Washington në një përpjekje për të bindur liçvendësit amerikan të votojnë një paketë të ndihmës ushtarake prej 60 miliard dollarësh për Ukrainën që është bllokuar në Senat. Kjo është vizita e tretë me radhë e Zelenskit në Shtetet e Bashkuara që nga agresioni në shkallë të plotë i Rusisë në shkurt të vitit 2022. Një draft marrëveshje publikuar në bisedimet e Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Klime në Dubai të Emirateve të Bashkuara Arabe përfshin zotimin për të zvogëluar varësinë globale nga qymyri, nafta dhe gazi. BBC raporton se teksti i draft marrëveshjes që duhet të votohet nga 194 vendet zëvendësoi gjuhën e mëparshme që kishte të bërthiri për një shkurtim të karburanteve fosile. Rreth 200 pjesarë të forcave speciale afgane të trajnuara nga Britania e Madhe që kishin kërkuar strehim në Mbretërinë e Bashkuar pritet të dëvbohen për në Afganistan, vendin që kontrollohet nga talibanët. BBC raporton se përzënia e tyre zbulon një shkallë të asaj që ish generali britanik Richard Barons e quajti torp dhe trati. Parashikimi i motit.
Sot në Kosovë përmbarmot kryesisht i vranët, ndërsa gjatë ditës pati edhe intervale me diell. Temperatura më e lartë arriti në 8 gradë Celsius. Për nesër, Instituti Hidrometeorologjik parashikon mot pashtu të vranët dhe me ngritje të lehtë të temperaturave, e të cilat do të sillen nga minus 1 grad në mëngjes deri në 9 gradë Celsius, që do të jetë më larta e ditës. Të ndërruar dëgjuese, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Ju falënderit për vëmendjen, mirëmbrëmje.